ishte këto sezon, nuk do ta besoni se cilën nga femrat do të zgjidhte Andi. Andi Artanit është nga më të komentuarit dhe më të përfolurit të sezonit kaluar të emisionit të dashurisë. Djaloshi nga peja që bëri për vete publikun. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por edhe femrat aty brenda nuk arriti të gjejë edhe gjysmën e tij në program dhe sot deklarohet single. Raporti ti me Jasminën u prish akoma pa filluar, mirë po ndërsa i ka habitur me zgjedhjen që do të bënte nëse do të ishte pjesë e programit këtë sezon. I ftuar në një emision ai u pyet se me cilën nga vajzat nga sezoni i ri do të dilte. Ritvanën më shumë e shkathët dhe Mikelën, është përgjigjur Andi. Ndërsa i pyetur se kush është kopja e tij nga meshkujt këtë sezon, ai tha se është problem të kesh kopje të tij. Ndryshe, Andi Artanit pas programit u pasi prezantues i emisionit veror, ndërsa nuk ka zbuluar nëse do të jetë më pjesë e ekranit këtë sezon të ri.